Fillon nga e para me Boni Sala. Nuk do të vrasësh. A keni dëgjuar për 10 urdhërimet në Bibël? Njëri prej tyre shpesh përkthehet nuk do të vrasësh. Fjala origjinale hebraike në këtë urdhërim është ratzah, e cila është veçanërisht vrasje. Në anglisht, vrasja përkufizohet si vrasja e palishme e një personi, si rezultati një plani. Megjithatë, ne e dim se jo të gjitha ligjet njerëzore janë morale. Në mbar botën ka mendime të ndryshme rreth ligjshmërisë dhe moralit të dënimit me vdekje, abortit, luftës dhe praktikave të tjera që rezultojnë në vdekje. Qëllimi i urdhërimit kundër vrasjes ishte të tregonte se jeta është e shenjtë e dhënë vetëm nga Zoti. Asnjë njeri nuk ka të drejtë morale të marrë jetën një tjetri në mënyrë arbitrare. Ky duhet të jetë parimi kryesor në opinionet tona për vrasjen sipas çdo lloj ligji. Kur Jezusi erdhi në tokë, ai e ndryshoi këtë urdhërim. Ai tha: "Ju keni dëgjuar se u që thënë të lashtëve mos vrisni, dhe kushdo që vret do t'i nënshtrohet gjyqit. Zemërimi në vetvete nuk është i gabuar, por një zemër e zemëruar e drejtuar kundër dikujt tjetër është vrastare." Ajo që ne shohim është se Perëndia kujdeset për ato që kemi në zemrat dhe mendjet tona ndaj njëri tjetrit. Për të ndjekur urdhërimin e 6 të Perëndisë, le të shqyrtojmë çdo mendim, si dhe ligjet tona njerëzore, që zhvlerësojnë shenjtërinë e jetës së dhënë nga Perëndia. Ndoqët një moment reflektimi nga Boni Sala. Fillon nga e para me Boni Sala.